Tha ti jam një motër muslimane me pes kohë namaz dhe punoj. Burri mi merr paret me dhunë dhe kur blej diçka për vete pa lejen e tij, ai më hub atësh. Jam engarkuar me punë dhe kur kësaj i shtojmë edhe maltretimin e burrit, nuk po mund të durojmë. Fillimisht e motër nderuar Burri duhet të konsultohet dhe të mëret leje prej ti kur një grua dëshon të punoj. Dhe ajo do të jetë me bashkërendim të objektivave dhe të detyrave në jetë sa i përket kësaj çështje. Sidomos duhet keni parasysh se nëse puna juaj pra vendi i punës në lidhjet me moskryerjen e detyrave bashkëshortore në jetë ose me neglizhimin e pjesërisht të atyre detyrave, si rezultati lodis, i lodhjes, i pamundësisë, atëherë keni parasysh se burri ka të drejtë që t'ju ndaloj nga puna. Por një gjë tjetër që duhet ta dinë burrat të cilët japin dritën jeshile grave që të punojnë, është mirë që të dinë dhe të kuptojnë një herë për gjithmonë se burri ka obligim që ta mbaj gruan e ti e jo gruaja burrin. Burri, Do të shpenzoj për bashkëshortën e ti, ndërka që gruaja nuk ka obligim që të shpenzoj për bashkëshorten e saj. Burri duhet të hargjoj rogën e ti, të ardhurat e ti, të punoj për të organizuar dhe për të krijuar kushte jetës, ndërkësh nuk ka të drejtë që një gjë të tillë t'ja marrë gruas. Sepse është e drejtë e saj. Pasuria është e drejtë ekskluzive dhe Allahu xhalla xelaluhu famran nuk e krijon nuk e konsideron si një krijes që është rob. Donse njerëzit pretendojnë që ta trajtojnë ashtu. Ndonë se njerëzit kanë dëshirë që her pas here të i thonë asaj fjalë e, se nuk je barabart me mashkullin e të ma dje disa mendje shkurtër dhe ignorantë, mendojnë se ato të drejta në fakt dhe vetë islami ja ka kufizuar, por nuk janë në gjendit të, dinë realitetin e femrës. Dhe autonomia që ekzon femra në gëzimin e pasurisë, në shpenzimin e pasurisë, është aq e madhe sa burri nuk ka të drejtë. Ti ndërhyj asaj përveç nëse ajo blen gjëra të ndaluara, pra burri ka të drejtë ta monitorojë në aspektin e halalit dhe të haramit, ka të drejtë ta uzojë atë në mënyrën ku ajo shpenzon pasurinë, por jo të kuptoj ai se është një pronar i pagës së gruas së tij dhe pasurisë së saj këta janë burra diktatorë, këta nuk janë muslimanë që i kuptojnë të drejtat fetare. Këta nuk janë kombëtarë që kuptojnë rolin e gruas. Këta nuk janë qytetar civil që kuptojnë të drejtën e tyre në familje. Por janë njerëz që aristokrat, janë njerëz që kanë mendime të trashëguara nga e kaluara jo fetare sigurisht, jo islame të paktën. Dhe duke organizuar një jet t'il e shohin gruan si vërtet një robë që ajo dhe gjithë shka që poseden janë të burit. Kjo është këndëveshtrim shumë i gabushum dhe ndërhyrje shumë e pa drejtë në drejten e gruas. Unë për të shtjelluar këtë më mirë dhe për t'i qitë provën se sa jemi gjendje që këtë ta akseptojmë drejt, ta imagjinojmë në një formë ndryshe. Një grua që punon tër pasurinë e saj ja çon babait të vet. A jeti ai burri, ai mashkull që këtë gjendje e duron dhe e konsideron normale? Më thuaj. Kur ta kalosh këtë, do ta kisha konsideruar sikur shtetet e Bashkimit Evropian që konsiderojnë se për të në nënshkruar marveshje stabilizimit dhe asociimit në një vend, në këtë ras, për shumë Kosova, du të i plëcoj këto standarde. Pastaj, për të integruar në Evropë, du të i plëcoj këto tjera standarde, ose për liberalizim visash. Unë du të kësha dhenë kështu, për të kuptuar testin e jo të ashtë të demokratizimit shtetit, ose të liberalizimit shtetit, ose sigurisë i kufive, por e kam fjallën të këbashortja, të gruaja, për të kuptuar se sa te e konsideron pasurin e saj me autonomi të plot pa i ndërhy, kuptoj se ajo ditën kur e mërë pagën, i ja aqën, i ja adërgën, shpenzën për familjen e vetë dhe për ty fare nuk e, uh, e, uh, kujdesit. Nëse këtë jenë në gjendje të adurosh, atër këtë drejtë të ndërhysh në forma tjera. Pra, nëse thua për mua është e pranuar, atër ne i themi gruas. Po, Mos e harro e njeriu që jeton me të. Shikoje gjendjen e tij sociale. Ndihmoi her pas here. Blej dhurat e dia ti. Varësisht prej pozitës dhe gjendjes të ti tij sociale se ku është, por edhe gjendjes financiare se ku është, nevojave që i ka. Sepse prapë po e them, në këtë prizëm, nëse do të marim situatën më ma ekstreme, gruja po të ishte milionere dhe burri të ishte me një, një rojtar të quaj, i cili do të kishte një pag të për minimale, a i obligohet që me pagën minimale të ndaj bashkë me familjen e ti, e gruja të mos e prek milionin e saj asë njëherë. Pra, derin këtë gjendje është. Por, a do të ishte mirësi e grave që të cilën kështu me burrat, gjithësësis, jo. Sidomos kur dhjetë se ajë ka dhën nga e drejta e ti kohën. Koha ka qenë e drejt e ti. Ajë në momentet kur ndoshta ka nevoj për ty, nuk ka sepse ti je në orar punës dhe e nuk mundet që orar i punës të respektohet, sot të mos respektohet nesër. Pra të kuptohet me mirësi. E burat këtu kanë këtë defekt dhe Kjo është në një, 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 një mënyrë, pra një inat i tyre që nuk mund të përbalojnë, janë të pa organizuar, dhe të paformuar mi në këtë drejtim. Ti thua se nuk mund të durosh më, shikoj, a nuk mund të durosh pëse ajt ti merë parat, apo nuk të pëlqen burri si princip i jetës ti dhe si karakter që ka, daloj këto dy gjëra. Nëse ty të shkatron ndërhyrja e burrit në pasurin tënde, është thjesht pra ndalu nga puna, thuaj se nuk mund të përballoj mua edhe punën edhe shtëpinë dhe do të kufizosh ti nga të ardhmë personale në këtë rast, por është ky që të siguron të ardhmë personale dhe do të humb ai inatin mes ty juve dhe do të vazhdosh jetën bashkëtorë me të. Nëse ti e din se edhe kjo nuk ka kur far shpresë, sepse ti në fakt ke filluar ta urresh atë, ka ke filluar që të mos e duash dhe ajtë të njëtën kohë nuk të trajton mirë, ose nuk është në gjendit që të kuptoj asë një drejtë të, të, në, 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 këtë raport, atëherë mozdurimi durimi jëtë që në drejtë ndarjes. Ndarja nuk është e pëlqyër, pra shikoj problemin, identifikoj e problemin, nga të vjenë, dhe mundohë që atë të riparosh nëse e riparon aty ku duket se rrjedh problemi, nëse e mbyll dhe e izolon mundësinë që të mos rrjedh me aty problemi, atëherë do të ishte zgjidhja më e mirë e juaja në rastin konkret. <tër>